Unë desha të them, Albanqi, ne merremi shumë me teknikalitetet edhe me historinë e dosjeve. Tashi, kjo histori nuk do të bëjë ndonjë efekt, mendoj unë, për arsye se tashmë ke një brez që s'ka pasrin 19 dhe sot është 30 vjeç, as nuk e ka iden. Po ti folesh mi betuj. Veç se Demoliga mund në rypak. A mund në... Efekt s'ka, po unë e ti edhe pjesa që s'ka qenë spion knaq me kur ja themi pseudonimet publikisht. Pa dyshim, po desha ta them, po më leta mbaroj. Po, dakor. Leta mbaroj. Tashti, problemi është ti, Albanqi, ti lejmë teknikalitetet. Problemi është që ne e fillojmë që nga fillimi gabim, kur themi partia demokratike, partia antikomuniste, partia demokratike, partia që i përkrahë përsekutuarit. Partia demokratike i ka degeneru dhe i ka shpërdoru përsekutuarit në mënyrën më të poshtë. Dhe ato që përdori gjoja si fasadë përsekutuarit, ishin kontingent i spionëve nga përsekutuarit. Po të thanë gjonat hapët, si që duhen thonë, gjithi din emrat, gjithi din se kush ka qenë, gjithi din që Berisha ka punu për 25 vjetë me bashkëpunëtorët e sigurimit shtetit, qovë dhe media, qovë dhe ku do që ka vënë dorë ai. Pra, bashkëpunëtorët e ka pas partia demokratike. Kurse, kontingentin e oficerve sigurimit dhe njerëzit në mekaturës e ka pas partia socialiste. Pra, këto janë dy parti, janë një parti që janë danë dy degë, Pionët dhe Edi dhe Murrizi, parlamentin e parë, 38 parlamentarë e parlamentarë që kanë qenë bashkëpunëtorë sigurimit shtetit. Demalia, se këto histori kemi dëgjuar, e fundit fare për ta mbyllur, duke qënë se kjo histori e dosjeve me sa duket po apet, a ndikon për ta shëndoshur edhe Partinë Demokratike, edhe opozitën në këtë rast? Pa dyshim, po a do të aplikohet, për shumë, unë që nesër, do të kisha i ligjë, po të kisha ndorë, këto që kanë bojë ligjën, të gjithë parlamentarët, të gjithë njerëzit mediatik, publik, njerëzit që janë në për institucionet, në për universitetet, dekan, profesor, pedagog, të marrin certifikaten, mas ne, a dun t'i marrin studentët, a dun t'a zgjedhi popli, a do t'a një gjoj unë, Albanin, që ka qenë spion, kuatë, po supozojmë, kjo, pastaj, është zgjedhja ime, por të hapen dosje, që këto fakten mos në shesin më mën, mos në japin moral njërët që kanë bo punën më të ndyrë, spion, nuk ka gjë më ndyrë se spion,